I nderuar kryeministër, i dashur inspektor i përgjithshëm, sot duam të diskutojmë, pra kemi bërë këtë takim me qëllim që të diskutojmë piketat kryesore të reformës, të gjithë të reformës së inspektimit, gjithë punën që është bërë paraprakisht në ndërtimin e bazës ligjore, e cila ishte thelbësore me qëllim arritjen e objektivave të reformës dhe konkretisht konsolidimi i inspektorateve, thjeshtimi i procedurave të inspektimit, rritja e transparencës në procedurat e inspektimit, rritja e kapaciteteve të inspektorëve, ulja e konfliktit të interesit nëpërmjet ndarjes së ankesave dhe ankimimeve të gjobave dhe të penaliteteve nga inspektoratet që i vendosnin këto gjoba dhe penalitete, dhe sigurisht kryerja e inspektimit nëpërmjet modulit të riskut. Ne prej vitesh kemi pasur një qasje lehtësuese ndaj bizneseve dhe qëllimi kryesor i inspektimit dhe i reformës është që ne të mos bazohemi më në inspektime të cilat janë të shpeshta, të cilat janë të përsëritura në biznese nga inspektorate të ndryshme dhe mbi të gjitha që gjoba të mos jetë masa e parë ndëshkuese për bizneset dhe armë e fortë në dorë të inspektorateve, por parandalimi të jetë masa e parë ndëshkuese dhe paralajmërimi për vendosjen e penalitetit. Vetëm në rastet të cilat shkelja është e rëndë dhe ka pasoja të mëdha dhe të rënda në të mirën publike, aty ku ligjet parashikojnë që duhet të pezullohet aktiviteti i biznesit, vetëm në atë raste nuk do të ecim me një qasje parandaluese, por do të ecim me qasje ndëshkuese. Këto janë në tërësi themelet kryesore të reformës që kishim konceptuar, e cila është në zbatim, megjithatë ka hyrë në një fazë të re të konsolidimit dhe të zbatimit në praktikë. Ne kemi miratuar ligjin, kemi miratuar aktet nënligjore, pjesën më të madhe të tyre, të cilat e lejojnë operacionalizimin e reformës, dhe ndërkohë jemi në procesin e ristrukturimit të institucioneve të cilat janë pjesë e reformës, të cilat do të mbajnë peshën kryesore në zbatimin e saj. Megjithatë, roli i Inspektoratit Qendror është fuqizuar. Inspektorati Qendror tashmë ka një numër më të madh punonjësish, ka rol kryesor në rekrutimin e inspektorëve, në aprovimin e planeve të punës dhe gjithashtu në kryerjen e ankesave, të cilat do t'i bëjë bashkë me inspektoratet, por edhe bashkë me dhomat e biznesit. Unë jam e bindur që me rishikimin e strukturës dhe me ardhjen e inspektorit të ri të përgjithshëm, do të arrijmë ta finalizojmë reformën. Ne kemi vënë një objektiv vetes që brenda vitit 2026 ta finalizojmë reformën qoftë në drejtim të ristrukturimit, qoftë në drejtim të ndërtimit të sistemit që do të monitorojë gjithë këto procese që unë sapo thash, dhe kemi përgatitur një plan pune të detajuar me qëllim që ta arrijmë këtë objektiv. Mirë, shumë faleminderit. Në radhë të parë duhet t'i uroj punë të mbarë kryeinspektorit të përgjithshëm, dua t'i uroj punë të mbarë kryeinspektorit të Inspektoratit Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit, dua t'i uroj punë të mbarë kryeinspektores së Agjencisë Kombëtare të Ushqimit dhe me radhë edhe të tjerëve që janë këtu. Është një moment shumë i rëndësishëm i kësaj reforme, sepse pasi kemi kapërcyer fazën e parë që pati shumë nevojë për parapërgatitje, për të studiuar modelet dhe për të krijuar një lloj bindjeje tek të gjithë se ishte një domosdoshmëri të kapërcehej skema organizative e të shkuarës, gjë që nuk qe e lehtë për hir të vërtetës, sepse kur vjen puna tek Lëshimi i territoreve të përgjegjësisë është gjithmonë jo e lehtë. Tani do të kalojmë në fazën e zbatimit të thelluar të kësaj reforme, e cila do të shoqërohet edhe me fillimin e punës për të ndërtuar kompleksin e ri të Inspektoratit të Përgjithshëm, që do të jetë një mjedis që do të krijojë kushte optimale për të mbledhur të gjithë inspektoratet dhe për t'i dhënë këtë sensin e një trupe të vetme, pavarësisht se brenda kësaj trupe janë strukturat që kanë autonominë e tyre. Por një gjë është e sigurt, që deri tani ne nuk mund të themi se me inspektimin kemi bërë progresin e nevojshëm. Inspektimi mbetet një problem në gjithë mekanizmin e funksionimit të shtetit tonë, mbetet një problem në organizim, mbetet një problem në mendësi dhe mbetet një problem në hendekun midis shërbimit dhe pengimit të atyre që duhet shërbehen dhe që jo rrallë, në vend se të shërbehen, të keq trajtohen dhe abuzohen. Kjo është e vërtetë. Megjithatë, nga ana tjetër, unë gjithmonë kam besuar dhe besoj që sistemi dhe përmirësimi i sistemit është përgjigja. Mund të ndrojmë të gjithë njerëzit, mund të sjellim njerëz edhe nga hëna, po që se sistemi nuk është i strukturuar si duhet dhe po që se drejtimi nuk është i duhuri, përsëri bijem në të njëjtat situata që për fat keq i ndeshim më rrallë se më parë, por shumë shpesh, për hir të vërtetës, për të qenë sot në prag të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Tani, dua të them dy fjalë për faktin që kryeinspektori vjen nga një pjesë e karrierës e cila ka qenë politike, por më parë ka qenë një protagonist në sistemin e mëparshëm të drejtësisë, ka të gjithë formimin e nevojshëm për të ndjekur këtë punë, pasi formimi juridik në këtë rast është shumë i rëndësishëm, por ka edhe sfidën që gjithë ato që i ka thënë Blerinës në parlament, tani bashkë me Blerinën dhe bashkë me tjerët t'i adresoj. Këtu nuk jemi vend shumë i vogël ne për të ndarë në shumë pjesë dhe kur vjen puna tek politika, ndarja është edhe natyrshme, sepse jetojmë në një sistem demokratik, por kur vjen puna tek shteti, kur vjen puna tek objektivat e përbashkët, për aq kohë sa na jepet mundësia, mirë është që të përpiqemi së bashku. Tani, kjo është në një farë mënyre edhe një lloj sfide personale, se dhe mua nuk më ka kursyer zotëria kur kam qenë në parlament. Tani ta shohim se si i bën gjërat për cilat nuk na ka lënë gjë pa thënë ne, që nuk i bënim ashtu si duhet. Dhe këtë e them me shumë sinqeritet, pa asnjë ironi, por realisht të kalosh nga fjalët tek ose nga teoria tek praktika e punës është njësoj si të kalosh nga poezia tek romani, është një tjetër histori komplet. Gjithsesi, disa gjëra duhet t'ja vëmë vetes detyrë dhe t'i bëjmë. Nuk bën sens që inspektoriatet mos kenë plane të punës dhe që inspektorët, nga ai që e ka fushën e përgjegjësisë në mes Tiranës deri tek ai që e ka në një qytet vogël, të mos kenë përpara planin e tyre të punës dhe të mos përgjigjen për planin e tyre të punës, por të dalin nga shtëpia si gjahtar që nisen në për drejtime të ndryshme për të kapur në gjë. Kjo nuk mund të jetë. Mënyra si funksionojnë inspektorët. Dhe aq më tepër akoma, unë besoj që ka ardhur koha që ne të mos veprojmë në nivelin e inspektimit me befasira, a thua se po kapim diversantë dhe armiq në radhët e sipërmarrjes. Sipërmarrja lajmërohet, i parashtrohet programi tematik i inspektimit dhe bëhet inspektimi. Ne nuk, qëllimi ynë nuk është t'i kapim gabim, qëllimi ynë është t'i ndihmojmë që të vetëkorrigjohen edhe kur janë gabim. Kështu funksionon në gjithë Europën, kështu duhet të funksionojë edhe këtu. Tjetra që është barrë e kryeinspektorit të përgjithshëm dhe e inspektoratit të përgjithshëm është të racionalizojmë vizitat në dyert e biznesit. Nuk mundet dot një sipërmarrje të harxhojë një kohë pa limit për lloj-lloj inspektimesh që i vijnë te dera. Dhe sensi i kësaj reforme shkon në këtë drejtim, që të gjithë janë pa diskutim të kontrollueshëm nga të gjithë, por nuk mundet dot të sulmohen me gjithfarë lloj inspektimesh, por racionalizohet mënyra se si kryhen inspektimet dhe racionalizohet koha dhe energjia që i kërkohet një sipërmarrje për t'u marrë me inspektorët. Ikën njëri, vjen tjetri. Patjetër që një sistem i ri rekrutimi dhe karriere është i domosdoshëm. Kemi kaluar 30 e kusur vite në këtë proces, tani jemi në kushtet kur mund të themi njësoj siç kemi bërë me doganën për shembull, ku ka një stabilitet shumë të konsoliduar, pavarësisht problematikave që mund të ketë, siç po bëjmë me shërbimin civil, ku ka një stabilitet të konsoliduar dhe nuk mund të hysh dot në shërbimin civil pa konkurset përkatëse, pa kohën përkatëse të provës etj etj, ashtu sikundër dhe ke një garanci që nuk mund të të nxjerrin dot nga puna se kështu i teket njërit e tjetrit, duhet të jetë dhe me inspektorët tani. Por ama kjo kërkon një certifikim, trajnim të detyrueshëm dhe në vazhdim, kjo kërkon standard etik të unifikuar dhe kjo kërkon që sistemi i ri i rekrutimit dhe i karrierës të jetë një sistem i besueshëm, sepse do t'i jepet mundësia dikujt që të punojë i patrazuar nga frika se do lëvizi edhe o burra të kapim ça të kapim sot se nesër s'do jemi, por nga ana tjetër edhe ta meritojë atë gjë që i jepet, sepse i jepet një garanci shumë e madhe. Tjetra që është shumë e rëndësishme është numri katastrofik i inspektimeve që bëjmë ne. Është një numër shumë i lartë, ndërkohë që sistemi duhet bazohet tek inspektime që kanë të gjitha së bashku sensin e frikës që ruan vreshtin, në kuptimin e mirë të fjalës, dhe aty ku bëhen shembuj, bëhen shembuj. Pra një shembull duhet vlejë për shumë të tjerë që shiko se po shkele këtu, kjo sjell këtë pasojë. Po jo inspektime në pafundësi. Nuk vlejnë për asgjë, vetëm krijojnë tension, stres, rrëmujë dhe ashtu sikundër nga ana tjetër përzgjidhen subjektet kot. Ndërkohë që gjithë që forcat e inspektimit duhet të bazohen tek risku. Ku është risku dhe çfarë dhe te çfarë po kërkojmë të arrijmë. Jo futu hap derën e futu erdhëm ne. Si e ke frigoriferin, si e ke higjienën, si e ke këtë, si e ke atë. Mbi bazë risku. Tjetra që ka shumë rëndësi është harmonizimi me tatimet. Është shumë i rëndësishëm harmonizimi me tatimet, që mos, sepse tatimet kanë proceset e tyre, por edhe ato procese nuk duhet të jenë të mbivendosura ose atyre proceseve duhet t'i mbivendosen të tjerët, por duhet të ketë një sens të qartë racionalizimi. E fundit që unë e kam folur me Dashin është digitalizimi. Këtu ka shumë potencial. për të çuar në një nivel tjetër gjithë sistemin e inspektimit dhe për të rritur besueshmërinë, edhe për të ndihmuar sipërmarrjen realisht. Sepse sipërmarrja, për shembull, vuan konkurrencën e pandershme. Sipërmarrja vuan situata që për të cilat ka nevojë për shtetin, ka nevojë për një trup inspektimi dhe i duhet dhënë kjo mundësi. Por që të jepet kjo mundësi, duhet që të ketë një kanal ankesash, të ketë një trajtim ankesash të besueshëm dhe me integritet, jo vjen ankesa nga dikush dhe ankesa përpara i shkon atij për cilin tjetri ankohet, se sa i jepet për detyrë inspektorit që të shkojë edhe t'i dali për zot. Ne besojmë, unë besoj që reforma është e duhura, besoj që legjislacioni është i duhuri, besoj që fuqia që i është dhënë inspektorit përgjithshëm dhe mundësia që i është dhënë sistemit për t'u stabilizuar duke u konsoliduar janë të duhura, tani duhet zbatim. Duhet zbatim dhe kyçi këtu është koordinimi. Do në këtu koordinimi është problem i madh dhe këtë problem duhet të adresojmë gjithë së bashku, duke punuar në harmoni me inspektorin e përgjithshëm. Dhe duke bashkërenduar pastaj punën edhe me sistemet e tjera që kemi ne, që nga sistemi i bashkëqeverisjes që mbledh ankesa e tjera e tjera, të cilat duhet të kanalizohen, një pasqyrë e dyfisht për të parë se ku shkon ankesa dhe sa adresohet ajo, janë gjëra të rëndësishme. Po unë kam shumë besim që bashkarisht do ta bëjmë këtë punë ashtu si duhet dhe do të japim një frymëmarrje tjetër punës së sipërmarrjes në raport me inspektimin, por edhe të gjithë sipërmarrjes që do konkurrencë të ndershme, edhe që të garantohet konkurrenca e ndershme, duhet të mbyllen rrugët e asaj të pandershme. Dhe këtu inspektimet janë kyç. Këto kisha unë tani. Ta mbash me shëndet përgjegjësinë edhe tani kanë ndryshuar rolet. I nderuar zoti kryeministër, i nderuar zonja ministre, të nderuar kryeinspektor të inspektorateve të gjithë Republikës së Shqipërisë, të nderuar pjesëmarrës, kam pranuar këtë sfidë sepse ju vlerësoj maksimalisht për vizionin që ju keni. Ndoshta është e pamundur dhe pa imagjinueshme që një demokrat për 20 vitesh politik në një llogore tjetër që ju e thatë me të drejtë, kritikuar, gjuajtur me gurë shtëpisë apo qeverisë tuaj, por diferenca qëndron në një moment të cilë është thelbësor dhe nuk kam turp ta them që aty ku unë kam kontribuar, kam dhënë për 20 vite, kam fituar gara të paimagjinueshme, gjithmonë personale, po flasim, dhe garën e fundit që del i pari dhe të hedhin në rrugë, tek qeveria jote mora kurajën, mora guximin, konkurrova, dola i pari dhe vlerësohem. Dhe kjo është një diferencë dhe e them këtë krahasim që do të duhet që kushdo qytetar shqiptar, demokrat, socialist apo nga pikëpamje të ndryshme politike, do duhet të besojnë në këto konkurrime, të aplikojnë dhe jam i bindur që do të ketë drejtësi në fitimin atij vendi punës apo atij konkurrimi të cilët bëjnë. Zoti Kryeministër, unë ju garantoj sot këtu, në ditën e parë të këtij prezantimi dhe të këtij takimi që kemi bashkë me ju, që unë tre gjëra i kam të panegociueshme dhe që do t'i vëj në zbatim. Në radhë parë do të kenë të gjithë përkushtimin e tim maksimal gjatë 24 orëve, nuk është fjala gjatë 24 orëve që them në kuptimin që fizik të punimit të 24 orëve, por telefoni im. Do të jetë i hapur dhe nesër do të gjendet një moment çast vetëm i mbyllur nga kryeministri i Shqipërisë, ministrja zonja Ibrahimaj apo kushdo, kryeinspektor apo kushdo qytetar që do të bie telefoni dhe unë do të përgjigjem dhe nuk do të jem në çast i do të bie telefoni dhe ata këtu tani do të kapin gabim. Unë e kam numrin e telefonit publik edhe e kam thënë zotit kryeministër, pra përkushtimi do të jetë maksimal dhe do punojmë gjithë bashkë për ato detyra që ju na keni vënë, për ato detyra që na jep ligji, për atë reformë të rëndësishme për ta çuar dhe për ta përmbyllur, siç tha zonja ministre, në fund të vitit 2026. E dyta, ju garantoj zoti kryeministër, për integritetin tim moral dhe besoj të gjithë trupës së kryeinspektorëve, të inspektorateve dhe deri tek inspektori i fundit, që nuk pretendoj që gjithçka të jetë mrekullia, por do të ketë një përmirësim të dukshëm. Qysh nga ato çfarë na jep kompetenca ligji, e tha zonja Ibrahimaj, sidomos nga rekrutimi, nga masat disiplinore dhe deri në masat ndëshkuese, që do ketë drejtësi në kuptimin që çdo rekrutim, zoti kryeministër, që do jetë pranë trupës inspektuese të Shqipërisë, do ta ketë shansin zero, qoftë dhe një inspektor që do të, më falni për termin, që do të paguajë apo do të shkojë te miku apo do të shkojë tek mua apo tek një person tjetër që do futet në punë nëpërmjet ryshfetit. Zero. Këtë e kemi në dorë ne. Kurse problematikat tjera kuptohet që janë më të gjera dhe nuk do se do t'i zhdukim, por do t'i përmirësojmë dukshëm. Drejtësi, drejtësi dhe drejtësi do të ketë zoti kryeministër. Drejtësi në raport nga muaji i pari me kryeinspektorët, kryeinspektorët me vartësit e tyre dhe deri tek inspektori i fundit. Dhe do të krijojmë një frymë mjaft pozitive për biznesin dhe sfida që na ka vënë përballë zoti kryeministër është digjitalizimi i sistemit dhe ndërtimi i një sistemi dhe jo në kuturu të shkollës ose çka ka shkuar më përpara, vite më përpara që është përmirësuar, por që do të përmirësohet përfundimisht tek një bizneset në pëlqimin e një fytyre të një biznesi apo të një mënyre tjetër, por në saj të indikatorëve të riskut, të ndërtimit të një sistemi që të parandalimit dhe në mbrojtje të interesit të lartë publik në çdo moment. Ligji na ka përcaktuar edhe inspektimet e planifikuara, por na ka lënë dhe hapësirën e emergjencës, të çastit që në mbrojtje të interesit të fortë publik të një momenti të cilët sjell dëm të madh, të rëndë të interesit publik, do të duhet që inspektoratet të jenë vigjilent në përmbushje të këtij detyrimi që mos të ndodhi që të vijë dëmi pastaj të interesit publik. Janë shumë gjëra që ne, zoti kryeministër, do t'i diskutojmë në çdo moment me të gjithë trupën inspektuese dhe po ju bëj me dije, zoti kryeministër, ashtu siç unë me të gjithë kërkesat të ligjit nga i pari që u rekrutova në bazë të një konkurrimi dhe të një emërimi, nga i pari deri te i fundit, ne do të fillojmë dhe një moment të afërm që të verifikojmë për këdo inspektor të Republikës së Shqipërisë që do duhet të jetë në pozicionin e duhur, kualifikimin e duhur dhe si jo në ndeshje të ligjit, pra që po themi që unë jam jurist apo një person tjetër është një profesion i caktuar, do duhet që patjetër që të ve tek mjekësia të jetë doktori, mos jetë, më falni, pa më keqkuptuar, agronomi. Pra, ai te bimët, ai te veterinaria, do të shikojmë që të përmirësojmë dukshëm gjithçka. Dhe një herë më falni që u zgjata shumë, por ishte një moment që do të duhej të thuaj dy fjalë, por ju falenderoj për besimin, zoti kryeministër, dhe të jeni sigurt që ajo dorashë që më keni hedhur, ajo sfidë të cilët më keni vënë përpara, do ta përmbushim bashkë me të gjithë këto burra, këto gra dhe këto burra të nderuar dhe që do ju nderojmë në fund dhe ju garantojmë që inspektimi do të jetë model ashtu siç ju e përmendët për doganat, për tatimet apo institucionet e tjera dhe ne do të jemi në nivelin e tyre dhe për këtë ju japim pa e tepruar, po flas si burrë, fjalën e nderit. Shumë faleminderit. Dua të shtoj një komponent që besoj. Do jetë vlerë në këtë përpjekje për këtë fazë të dytë të reformës, që është bashkëpunimi me universitetet. Ne kemi pas një eksperiencë pozitive fillestare me Universitetin Bujqësor për të testuar të gjithë inspektorët e AKU-s. Dhe besoj që do jetë shumë e rëndësishme për të nesërmen që nga pozitat e kryeinspektorit të përgjithshëm të bëhen marrëveshje me universitetet lidhur me atë që the pak më përpara, që profesionalizmi të garantohet sipas çdo fushe, jo një që ka mbaruar agronomi të bëjë inspektimin për një fushë që s'është e tija apo e anasjellta. Dhe vendosja në një kalendar e trajnimeve dhe certifikimeve në mënyrë të përvitshme, e shoqëruar me një sistem bonusesh financiare për të vlerësuar ata që janë më të mirët, do jetë vërtet një shtysë e mirë, por do jetë dhe një garanci. Do jetë dhe një garanci për të testuar përmbajtjen e burimeve njerëzore të inspektoriateve dhe për karrierën e gjithsecilit. Dhe tjetra që dua të shtoj, pavarësisht se shumë kush mund të rrudhi buzët apo mund të gjej edhe këtu rastin për të përqeshur e për të zgërdhirë, është motamo ajo që tha kryeinspektori, sepse ne patëm një takim edhe ajo që u shtrua nga zoti Sula ishte: dua një sfidë dhe dua të më sfidosh dhe të të sfidoj. Okej. Edhe unë i thash: filloje nga konkursi për kryeinspektorin e përgjithshëm. Por jam i sigurt që kush realisht beson tek vetja dhe tek mundësia e një karriere, çdo dyshim, çdo paragjykim duhet ta vërë në provë. Dhe për mua është themelore që rekrutimi në të gjitha nivelet, por inspektorëve, të jetë totalisht i garantuar për këdo, pavarësisht se nga vjen, qoftë përkatësi politike, qoftë krajinore, qoftë status social, qoftë, qoftë, qoftë. Kjo është shumë e rëndësishme. Nuk mund të jetë ndryshe nëse duam të kapim të gjitha ato standarde që janë domosdoshmëri për të anëtarësuar në Bashkimin Evropian. Juve këtu nga trupa juaj, në rastin konkret nga AKU-ja dhe nga ato dy a tre inspektoratet e tjera që do t'i bashkohen, që do të krijojnë sinergjinë, se do ketë dhe grupime të inspektorateve për të pas sinergji, varet një nga komponentët kryesor të anëtarësimit, që është siguria ushqimore. Dhe e dim shumë mirë nga historia e integrimeve, të gjitha vendet kanë hequr të zitë e ullirit me sigurinë ushqimore. Bullgarisë i ka mbetur për një kohë të gjatë pezull procesi për shkak të sigurisë ushqimore. Kroacia ka bërë një punë titanike për sigurinë ushqimore. Kështu që nuk është vetëm inspektimi, por inspektimi është kyç. Pra, besoj që jemi të qartë dhe kjo është rruga. Edhe unë dua t'i uroj edhe një herë suksese zotit Sula në këtë detyrë, e cila është thelbësore për klimën e biznesit dhe për bizneset. Inspektorati i Përgjithshëm do të ketë gjithashtu në menaxhim sistemin e ri që neve sapo kemi përfunduar në bashkëpunim me AKSHI-n të gjobave, i cili do të përmbledh të gjitha gjobat që lëshohen nga gjithë institucionet publike, qoftë për bizneset ashtu edhe për qytetarët. Është një input shumë i rëndësishëm që do t'i vijë sistemit të përgjithshëm të inspektimeve, pasi në bazë edhe të penaliteteve dhe të sjelljes do të vendoset, pra ky do të jetë element thelbësor në vendosjen nëse do të shkohet apo nuk do të shkohet për inspektim në një subjekt të caktuar. Elementi i dytë që dua të theksoj, që është në fakt arsyeja kryesore pse unë e kam kaq për zemër këtë reformë, është dhe transparenca. Në fund të vitit, pra në përfundim të gjithë këtij procesi, çdo biznes i cili regjistrohet në Republikën e Shqipërisë, i cili kryen një veprim në Qendrën Kombëtare të Biznesit, në momentin që bashkëvepron me regjistrin, do të informohet mbi çdo detyrim që do të ketë biznesi në drejtim të legjislacionit shqiptar, do të informohet mbi çdo inspektorat që do të mund të shkojë në zbatim të legjislacionit dhe gjithashtu se cilat do të jenë penalitetet në rast shkelje të një apo një tjetër mospërmbushje ligjore. Unë them që kjo, bashkë me gjithë reformimin e sistemit të inspektimeve dhe me gjithë elementët që ne përmendëm më parë, e përmbyll kornizën e reformës dhe është ajo që i duhet marrëdhënies sonë të re me biznesin, e cila jam e bindur që në vitin 2027 do të hyjë në një shkallë tjetër dhe në sinergji me të gjithë politikat që ne kemi ndërmarrë, do të përmirësohet dhe do t'i lejojë Shqipërisë që të mbështesë bizneset të cilat janë konkurruese, të cilat janë produktive dhe do të na ndihmojë të kemi një marrëdhënie të qartë, të pastër, transparente, të drejtë dhe konkurruese me biznesin. Faleminderit. Tani ju.